Ky supliment është i mirë për studenta kur kanë provime. Ju ndihmon me majtë men më shumë. E ushqejnë rënjën e flokëve. Çaj japonez matcha për ata që kanë fryrje të venave në këmbë. Shënjestër.net. Kemi filluar që 12 vite si biznes edhe e kemi pas si mungesë të suplimenteve dhe ushqimeve organike dhe na ka lind ideja që me importu edhe këto produkte, të cilat kanë qenë kogja në mungesë të madhe. Na importojmë dikun rreth 2000 produkte, të cilat janë organike thuajse të gjitha. Tek ne mund të gjinden shumë lloje produktesh, proteina, super ushqimet, suplimentet të ndryshme si vitamina dhe minerale. Kemi brendin angles me këpurdha dhe suplimente, kemi brendin gjerman me vajra, edhe kemi edhe ushqimet e fëmijëve. Kjo është protein për humbje pesh, është kompletisht vegane dhe e cila të mban ngopun të ditën. Këtu e kemi edhe një supliment për mbaj mendje, është shumë i efektshëm, sidomos në kohën e provimeve për studentat. Me vitaminat B1, B2, B6 dhe vitamin C. Ky produkt është prodhim sloven dhe përdoret për ata persona që kanë stres. Është shumë efektiv. Prej produkteve shumë trendi për momentin është çaji matcha, çaji japonez matcha, i cili përdoret për detox dhe për humbje peshe. E kemi edhe hair vitamin, është supliment për flok, e ushqejnë rënjën e flokëve me biotin, kolagen dhe vitamin C, edhe vein up për ata që kanë fryrje të venave në këmbë. Një supliment shumë interesant e kemi për ata që ushtrojnë fitness dhe sportet ndryshme, për rritjen e testosteronit, me bazë shilajit. Për ata që nuk ekspozohen shumë në diell, sidomos tash gjatë dimrit, kemi vitaminën D3 në formë pluhrit me 2000 njësi dhe në formë të kapsulave me 5000 njësi me brend prodhim angles. Mundën me na gjetë në rrugën Bajram Kelmendi, në dyqanin ton fizik, gjithashtu edhe në faqet e internetit si Instagram edhe në Facebook. Në Instagram e kemi në Organico RKS, edhe në Facebook gjithashtu. Për porosi online mundën me na kontaktu edhe në numrin e telefon 048 415 415. Shënjestër.net.